Gjithatë, në këtë momente ne do të ndjekim një material që flet për hapjen e panajirit për edicionin e 16 të tij, është hapur sot paradite në ora 11. Do të marrim disa informacione se çfarë ka ndodhur në këtë hapje të siparit të këtij edicioni të 16. Më pas më vonë do të kemi edhe një lidhje të drejtpërdrejtë me Pallatin e Kongreseve, por pas pak do të flasim për rikthimin e Partizanit në Superligë. Qëndroni me ne.